Vazdojmë me pyetje të cilat janë me radhë. Selam aleikum Hoxhi Dash. Cili është mendimi më i sakt lidhur me zgjedhjet që bëhen për krijetar të komunës? Pasi që aq shumë më janë pështjell, mend sa që them donjëherë, po e ndëgjoj as kënd. Dikush thot lejohet, dikush thot obligohet, dikush thot as kofar Allahu shpërblet për të mirën në këtë botë dhe botën e qetë. Nuk e di për shkak atë shumë je i prekopu me këtë zjedhje. Pra deri si ti lonë të gjithë s'ka nevoj me lonë dinin e laut dhe këshillat e o gjallarë. Nuk e di a kandidat vetë ki dalën për krijetar komune për këtë arsije dhe nuk pedin se cilin mendim me mërë pra vla apo motër e nderuar. Pasi që si e referuat se ka mendimit të ndryshme, për deri sa ka pas në të kaluaren mendimit të ndryshme, do të ketë dhe në të ardhmen. Kjo është e parë. E dytë. Parashtrohet pyetja pse mendime të ndryshme. Për shkak se nuk ka tekst për ta. Për shkak mungesë të tekstit, nuk ka jetë dhe hadith për zgjedhjet komunale. Nuk ka jetë dhe hadith për këtë arsye, normal se dietar kanë me bojë çtihat. Kanë mu përpjek që me imbështetën rastet fetfate të tjere në argumentet të ndryshmë, dhe ledzimi situasës dhe rëthoneve ndryshon për njëriut në njërin qëtër. Pra ku s'ka tekst hadith dhe jetë, kemi me asë mendimit të ndryshmë. Mirë për po në këtë rast, të cilët shpesher në gabojmë për shkak me ndoj diturisë së cektë. A nuk ka thonë për jammeri Allah, nëse një dietar, nëse ban një qëtihat për një qështë, orvatët përpicët, të gjenë hakin dhe të vërtetën dhe e qëllon. Thot për jamirë, Allah t'i ka të dishpërblimi. Një shpërblim për shkak se është mundu dhe ditë një shpërblim për shkak se e ka qëllu. Pasa i thot për jamirë, Allah t'i ka të dishpërblimi. Nëse njani përpicët dhe orvatët që ta gjenë të të ka vetëm një shpërblim, Për shkak mundi që e ka dhonë se Allah mundi në kërkujt, nuk ja qonë Poshtë. Në darëzë problemin e ditë nuk e ka se nuk e ka qëllu. Pra a që i qëllë i bani qëti hatë, ashtë njoni prej divë, ose e qëllën, ose e gabon. Si pas argumenteve të hadithet për nga merit Allahot, që a i që përpichët, me gjithë të vërtetën me argumente, pra e bazon vetëfon e ti në argumente, në shëriatin e Allahot ashtë njoni prej divë, ose i shpërblirë, ose i arë si e tu arë. Vetëm në konë bashkohore në mesin e muslimanëve, ashtë i tratit loj, i fajsuar. Pra në dinin Allah të zogjëllë, a i cili ban i qtihat, fetëfone ti në bështet në argument, përpiche që të ledzon në gjarin, përpiche që të gjenë argumentin dhe zbrit, fetëfone ti në vendin të cilin është lipë është kërku nga ajtë të zbret, është njëni prej divë ose i shpërblyer, ose i i arsjetuar. Ndërsa në kohën bashkohore nuk ka kësisoj, nuk trajtojnë njërës në këtë mënirë, trajtojnë ose e ka qëllu, ose ashtë njëni i fajsuar, i nënçmuar, i përbuzur. Mendoj se kjo është i te i kalimi kufive. Për këtë asti e ekstremiteti, qoftë gjaldhtist, apo majtist, nuk ashtë i preveruar në islam mesatarja është e lipo. Për këtë asim, mendoj se qështjët duen në veçan ti, qështjët bashkore të reja, nuk duen që të ngriten ekstremitet në dajatinve qofshin pozitiv apo negativ për shkak se janë sendet të reja, si që kanë thonë dietarët vërtet, këto qështjët të reja që na kanë dalë në supet tona, na kanë zbrit qështje të cilët nuk i kanë përjetut parë tonë, dhe në karo rëndin është a ne jemi të parë të cilët bëjmë i qëtë në ta, vërtet, për shkak egzistimi të shumë të argumente, për shkak se rëthonave të ndryshme, neve faktikisht në kanë bo hajalan, neve djetarëve, nuk me thamë për veti, po djetarë si që thojnë, neve faktikisht në kanë lonë, se qëfar qëndrimin këtë rast të zbrezmi, Kjo çështë i përngjat kësaj apo asaj. Për mos ne zgjat zgjedhjet komunale tash ka mendime të ndryshme dietar. Dhe unë shumë jam i kujdesur në këtë rast. Kur ka më shumë se një mendim tham, ka mendim të ndryshëm të dietarve, unë i takoj këtij mendim. Dhe këta nuk e tham rastësisht. Kam dëshirë ta edukoj xhamatin dhe t'ia bëj të qartë atij mos nxito nëse hasë ndë një mendim në për çka këse dhe ai e kam bështet dikon dhe ka se lev dhe dietar që i mendojnë si që mendojnë ai. Mirë po pasi që haki dhe vërteta është një dhe nuk mund të jetë dy atëre ne muim të anojmë nga një mendim për çka këse mendojmë se më afer argumenteve kjo qështja është se i përket zjedhive komunale, edhe pse nuk e preferoj që besimtar të miren në veçantin në trevë, të revët tonë në nënkon bashkohore këtë periud, me zgjedhje për shkak se zgjedhjet janë ata të cilët në i hargjojnë energjin e jetës më të shtrejnë, jetën e rinisë, për shkak se zgjedhjet vazhdojnë vazhdemisht për shdo 3 muj, 4 muj kemi, apo për shdo vjetë thuaj se kemi zgjedhjet, e faktikisht në nëse mirë me tonë nuk do të nëngejnë le neve kohë, që të mirë mi për të bishme dhe davetin të unë. Pra edhe pse nuk e preferoj që ne të gjitë minë tanë veçanti duke i parë po rëthona se s'kena mundësi të bojmë asë një përmisim me gjitha ta, kjo është përgjigjë. Përgjigjë e të zgjedhjeve se zgjedhjet nuk kanë vendim të veçanë, ndinin Allahot. Po zgjedhjet e morin hukmin vendimin si pas sendit të cilët bën zgjedhjet. Nëse bëhet zgjedhja për krijetar të shkollës, na e pyet ke krijetarin e shkollës, të cilën do ta zgjedhmi ne? Do ta zgjedhmi ne. A është e lejuar? E lejuar. Atëherë edhe zgjedhja është halal. Nëse ne bëjmë zgjedhjen e krye muftis, krye mufti a është e lejuar? E lejuar. Zgjedhjet janë të lejuar. Nëse bëjmë zgjedhje për antarëve të xhamisë, pra mua antarësu, apo më bëhen antar i xhamisë, krijesës së xhamisë, a e lejuar, a është e lejuar? Pra ato zgjedhjet janë të lejuar. Nëse bëjmë zgjedhje në rast se i kena më shumë se një grua, çelën me mor në udhim që asun nat. A është e lejuar, a është e lejuar? Po nëse as në rast të zgjedhja ka të bëjë me haramin, atëherë do zgjedhja është haram. Nëse atë që e zgjedh ka të bëjë me kufrin, dhe ajo e merr në të njëjtën huk. Pra sa i përket krijetarit të komunës, unë nuk e di deri tash, edhe pse ka sisteme të ashtreje nuk i di si mi po në të kaluaren nuk e di se krijetari komunës ka dë një të kufrit për këtë arsie mendoj se në këtë rast ban pjesë në regullin dobija dhe domi për deri s'ka s'ka kufr në ta nga se ash administrat edhe pse ash administrat të zbatimit të njëti shtetë me gjitha ta nuk posedon a i apo lidhë dhonje apo gjikatën në ta. Për këtë arsye, unë mendoj se zgjedhja e një krijetari të një komunës ban pjesë në rregullin mes dëmit dhe dobis. Në shansh më dobishme për muslimant e asaj komun, që të propozojnë dhe kandidojnë një njeri, ta zgjedhin që e pakson sherrin, nuk thashë eliminon, nga se ndoshta është e pamundur në rrasë se mundët që të pakson domin dhe të rrit dobin, të largon zolomin, të afron drejtsin lejot. Allahu Azza o Gjell më mire din dhe une këti mendimi të akoj Allahu Azza o Gjell më mire din.